Punimet për restaurimin e xhamisë së Plumbit, monument kulturore, kanë hyrë në fazën përfundimtare. Aktualisht po punohet për ndërtimin e minares dhe restaurimin e murave të xhamisë, të cilat pritet të përfundojnë brenda muajit nëntor. Referuar edhe grafikut të punimeve, besojmë që brenda muajit nëntor kryen edhe faza e restaurimit të objektit. Aktualisht po punohet jo vetëm brenda tij në restaurimin e muraturave, fasadave të brendshme edhe të jashtme në aspektin e konservimit dhe pastrimit të fasadës së jashtme, sistemimin e sistemit të drenazhimit të objektit, ndërkohë po i rikthejmë qytetit edhe një vlerë të shtuar të këtij objekti, siç është ringritja e minares së xhamisë së Plumbit. Ndërkohë firma turke që po merret me rekonstruksionin e këtij objekti po bën të mundur edhe veshin me plumb të kupolave të xhamisë. Jo më kot kjo quhet edhe xhamia Plumbit për shkak edhe të mbulesës së veçantë që ka pasur kjo xhami dhe e njëjta gjë po ndodh përsëri edhe gjatë fazës së restaurimit, po i rikthejmë mbulesën e të gjitha kupolave dhe timbanit kryesor me veshin e Plumbit të ardhur pasaqërisht nga Turqia, çka do t'i siguroj një mbrojtje nga lagështia, por do i jap edhe një pamje estetike nga jashtë objektit. Sipas dorë të këshkot, nëse moti vjen të jetë i favorshëm, pritet që deri në muajin shkurt të përfundojë edhe puna për rikualifikimin e sheshit të xhamisë së Plumbit.